Përshëndetje, unë jam Desarta dhe sot bashkë me mua është bashkëpunëtoria ime, Irvana. Përshëndetje. Jemi këtu për të folur për një nisëm të rëndësishme, një fushat sensibilizuese kundra dhunës dhe trafikimit të vajzave dhe grave shqiptare në Mbretërinë e Bashkuar. Kjo ide lindi nga historitë të ndryshme e vajzave dhe grave, që në vend të tokës të premtuar kanë gjetur realitet të dhimbshëm, një cikël dhune, abuzimi dhe shfrytëzimi. Qëllimi ynë është të ngrejmë pyetje, të kërkojmë përgjigje dhe të ndihmojmë në gjetjen e mënyrave konkrete për të mbështetur këto gra dhe vajza. Si fazë të parë, do të ftoja të gjitha gratë dhe vajzat, të cilat kanë qenë pjesë e një cikli dhune apo shfrytëzimi, të na kontaktojnë në Brin Marketing për të treguar historinë e tyre në mënyrë anonime. E theksoj në mënyrë anonime, pasi është shumë e rëndësishme për ne që mos të bëjmë show me dhimbjen tuaj. Zëri juaj ka rëndësi dhe nëpërmjet tij ne mund të kuptojmë më mirë fenomenin dhe t'i japim ndihmën e duhur. Çdo histori e treguar ndihmon të mos përsëritet një tjetër. Gjithashtu, bëjmë thirrje për psikolog, avokat dhe profesionistë të fushave përkatëse që të kontribuojnë në këtë nisëm. Përvoja dhe ndihma juaj mund të bëjnë një ndryshim të vërtetë. Bashkohuni me ne, sepse vetëm së bashku mund të thyejmë heshtin dhe të transformojmë dhimbjen në një ndryshim.